Inshallah se she gruja qëtë video se bëhën punë në katastrofë. Jo, përshëndetje Shqipe dhe mirë se erdhe të kjo video e re. Mirë se erdhe Shqipe të një pjesë e kësaj lojës dhe me thonë Emergence Hamburg në Roblox. Jo, ka ka... Vëtëm po... Po s'ka dollë Shqipe për mdo këtë update të ri. Se mërë s'pojitë. Vetëm pak. Pse s'po hit? Ha, që tash, okej. Vetëm pak, ku po shkojna, Shqipe, po shkojna te bonka. Po shkojna që aty, dhe më thonë është për mas. Inshallah ko në i sen me kop. Me vjetë, se ta shujem, ta shujem, ta shujem. A kanë lëmë në i sen. Oh, oh, që a bomër këtu? Qa bomër këtu vetëm pak? Sa pare i kam... 10.000! 10.000 euro i pas kam më shipe! Puuu, bro! 10.000 euro... Qa e kalon, baj? Që për ku e kalon para dirës? O, që mërë me lanë bë ka ardhë. Hello! Së mund është me m'arrestu mu, se së t'kumbo alo sen. A më tash, jam më rrugës për plaçkitje. Ta këtyri a ka me kap në i sen. E, po pas ka, dhe më thonë. Që kja ka ka, vetëm pak. Që shipe policia të dira unështë. Jo, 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 ku e lash makinën, ku e lash makinën, që? Jo, jo, bro, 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 ma, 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 o, ma shpejt! O, ma shpejt! Pa jo, se së në kime më kapë, se pa ta në gjuj, të në ditë në gjuj. Pa shkeli! Qeve Shqipe edhe din që jo mune Kingi edhe prap se prap në gjuj. Ndërt me ik policis. Vetëm pak, ku në dileri. Qa tje ka ka. Shkoj tablej Shqipe një arm. Një arm shkita. Au, apet në radar. 79 dolar, po thot se e kon 22 ma shpejt. Par 22 dolar. Ska lidhe Shqipe. A, që e diliri, ku ka ka? Dhe me thonë vetëm onën a neja po këtu. Nuk pe di. A, që e ku ka ka, okej. Ta blej një kalash. Inshallah bënd me blej kalash. Tja jap dukotin për një me. Vetëm pak, sa kushton kaloshi? 5.000. 6.500. 8.000. 9.000. Pe blej që ta. Okej, oh! Kalash ku mble! Oh, Shqipe, kalash ku mble! Fasha zotin, kalash ku mble, oh my god! Kalash ku mble, uuuu! Këshën e Shqipe, ku mble, kalash! E, qes tu, ec! Ec tut, kom pa don me arrestu, ec këtu, ec! Ku je? Ku je t'ka lëzaj unë e ty? Ec këtu! Wow, kall kjo i furti!
Call of Duty 40, oh my god. A, nëmi ne ke bon, t'ap shu. Se Ramazan, shibet. Po, shumë keq, po m'kanë zonë. S'po mui me shajt. Oh, shibet, për një me. Dashta me ja u bon një lutje t'vogël, diri sa peshini dhe me thonë edhe 2 minuta. Dashta, shibet, me ja u bon një lutje t'vogël. Dashta, është për dikon e vogël, po për dikon është shumë e madhe. Ju lutëm shqipe, sajrë po inë TikTok 10-15 persona po më bëjnë tag në do video që ata nuk i shkon mirë mikqyre dhe jashtë Ramazanit, le e mund Ramazan. Po më bëjnë tag shqipe të do foto të femnave, të do video, do me thonë ku janë të bo fitness, ku janë të janë në foto, ose janë të bo nëjë gjest provokus. Manëve shqipe mësë më bëni tag, se unë e ku menu në fillim që jini të më bon tag adin për mikëshyrë videot e mija. Edhe një dit nuk e di më rohë syni, thash ajt të këshyri sot ku më kam bon tag. Qka me po shqipe, po menej, qka me po nuk, si do mos tash në Ramazan ata video nuk, mësë më boni tag ju lutna se, kini me mdo edhe pi gru, po menej, mëse nuk o, nuk o mirë me mbon tag. Se edhe ata qikët në shta mendojnë thëjnë që ky i ka shti me mbon, mi bon tag ata, për me abon unë e follow ose ku e di unë e qka. Më në shqipe se nuk o mirë, mës mbon i tag. Pra për ju thom apel, për lutëm mës mbon i tag se on është punga keq. Se ku pi gjeni do femë në obur se se cila ma loq këse tjeta. Dorën zemë realitet, adin shumë ata femnat dojnë edhe pi gruës o shqipe, se që mi po ata femnat. E ju kisha lutë mos më bëni mo tag, se kom ja u po shërin. Shërin kom ja u po juve, mos. Mos, a i valë, që mi po ata femnat ketë loqë ka mo, mos më bëni tag. Isha lo se shë gruja qëtë videa se bëhën punë në katastrofë. Nëjse shqipe, vazhdoj me lujen. Në qo se e dhoni e ndisin, sa do pak, mës më bëni tag. Vetëm mas i fto, po me nej shqipe iq. Mami, mami. Shire be, ketë porët më ka nup. Sa bleva ka lash. Ajj. Herre, herre, qa ke? Ha, shka po dëm? Shka ki? Mësën që kjo makina e, jo. Qpate? A, ju polici, qka lypni? A, qka lypni? Edhe e dini pse ku min burga dhe më thuni qpate? A, se t'kallëzaju në qpate aty. Kallëzaju në qpate aty. Shke të këshyri më s'kam. Qyri radori shqipe. Pu. S'kam mi gro shpejt për i nët. Isha lakona i sen me mor. Mësë më thuj që më ka njek policia. Jo. Tha shqipe mësë më ka njek policia për i nët. Për mas. Që ku ka kanë këta që i thejva unë. Si pas ka marë kërkush. Okej. Qysh mërë dy lajko ma petë. Ta është sa dula për burgi dyla, për shka? O, nalo, o, nalo, o, alarm. O, alarm, nalo. O, arë, policia, arë, arë. A, kom, o, diamonti! Ta vje dhe diamonti në lejka. Okej. Ti kishi pëse. Nalo mërë mëse pa ta kojat nonën. Nalo mo. Dileri këka për mas. Që ma policia ma të buzgor. Sa polis më jenë mërë në.
No, shumër, oh, shumër sa polic, oh, shumër kreqt. E ongra, po thot tu ka prish makina, oh, mo, mo. Qe dy erot e mzon që ky. Qe, dy erot të mzon shipe që ky. Ku... A, po të shipe, kje që shtetin për mas e po ta, kroja, nonon. Ni, aj nuk po mujnë me nzon. Ni, aj nuk po mujnë me nzon. Qka on kjo është, qka on puna shtetit kështë. U, or, so... Dumb, bro. Why? For nothing. Ce? On ka me ble shipe një dit, robuxa. Nuk e di sa veç me siguri ka me ble shumë. Sa por e kam 319. Me siguri shipe shumë ka me ble. E, po, edhe ka me bon që to skip time. Buy money, vetëm pak, 4.000 euro, 4.9 robuxa. Oh, që më shipe po mui ke me ble edhe kësi robuxa. Me këta porët. Besa jo kum të regu e rën e fundit. Ok, sa robuxa kushton me bon skip 29. Ok. Oh, ba nuk e di be shipe, pse po mshtin burg pa as një arsye, nuk e di pse. Aj, shi qyrë mërë e zotë më uek. A, qka u bo mërë? Qyrëve edhe kaloshin më kanë morë, edhe ormët më kanë morë, edhe porët. Ku as kom porët të dilirin me shku me ble. Vesh pak shipe ku ke petroli. Shketa mushi me benzin makinën. Vetëm pak, a ke qek nej? Jo, dhe me thonë nuk kom për mas. Okej, dhe me thonë nash për mas. Më vynë me shku shi... Ka dalë me se pat... Qaki, e? Ik me se po takoj nënën me atë stupin aty. Dhe më thonë që tu shipa është. Ik me se... Me mush benzin. Edhe po duka me qu makinën në servis. Se kë ka bon... Kë ka vra, okej, kë ka bon, alla kom. Bo, e, co, ti qyrë. Ik për policis, ik. Vallaj. E di qka do me thonë me ik për policis. Vedëm pak ta mungëshin makinën. Gjashin e tele tero bro me mungësh makinën benzin. A, mo me qatash për mushka dhe kështu, a? Jo. Vetëm pak shibe qkoj në për këta. Ta këshyri koca. A muj me thuj kocën. Vetëm pak. Qelu. A, on shë koca mrena, po. Oh my god. E pas kanë plaqki të shibe bonkën. Që on shë kjo? E pas kam plaçkit, bon, këta e... Po... Pumpën e benzinit, e pas kam plaçkit, betëm pak. Qëkaj, të... Tull, shop...
Pak shyri mos ka ndaj sen aty. Se mu e shqip edhe në për senet e tjera me vjedh, do me thonë me plaçkit që që dini edhe ju. Nuk është pa tjetër vetëm bonk ose... tani këtu, që... Ama isha la është qil. Isha la është qil. Vja dhe poro të ndis. Që më euro kokan? Që shipe pasha zoti, në euro kokan që? 100 euro. Qa auto bomur kë? A, qa është ti bloku mër këti? Qa unë të bom këtu? O, e ndis. Qysh bre mu... Qysh bre... Po më nxen. Ani, ani. Më së pëmë qënë shqipe që kuj dalë, se... Prit! Okej, ha! Ta, a, zemrën. Pëllë më, shumë. Më lëqaj shqipe nuk më zuni. Vetëm pak, bank. Kriminal. Shto, you will get this money when you lose the wanted level. Dhe më dhonë shqipe. You will lose your wanted. Në qofë se po thot mbrenë ta 6 minutave. Mund është mi e kjullat, i morë është 2700 euro. Po shkoj me plaçkit dikun. Ajde mëruj, haha. A, mu prish kere. Mu prish. Mu prish, o. Bro. Qysh muj me bo makinën ve shqipe. Vetëm pak. Emergjens, polis, ADAC. I broke my car. O, për një me o shqipe që jam në kërkim policis, nuk guxoj me thirë kërkon. Okej, po thot, when can I... Makinën du të me... Vetëm pak, a on është larkë. Jo, ADAC-ja që tu koka, po... Bon, bon, makina. Mu ka prish. Mu ka prish, bro. S'pon bon në shqipe makina, u ka prish. Prit. O, mu më se thirë. O, më se thirë, se ato më lip shteti, bre. Që hella të buzi. Mos pa vjen mjeshtë të shqipe me mandrejq makinën. Ndoshta. Bro, adin qka. Qka pat më raj. Adin qka, or no bro, qka. Kështu që shqipe besaj se qka ke pjesa e kësoj lujës për sot do me thonë e emergjant Hamburg. Falem dirit shumë shqipe për supportin që po ma jepni. Like, subscribe, kalne zilën, zot i rujt ketve, agjerim so mat let.
edhe shihën videot tjera.